Atentat në Belgjik ekzekutohet me armë zjarri Erjon Sombelliu, cili ishte roli i tij në vrasjen e Sokol Çapjes. Një atentat ka ndodhur në Belgjik ku sipas informacioneve mësohet se viktim ka mbetur shqiptari Erjon Sombelliu, një emër i përfshirë në disa ngjarje kriminale në vend. Sipas informacioneve paraprake mësohet se ai është qelluar 6 herë me plumba pas shpine. Sakaq policia belge ka identifikuar autorin dhe ka shpallur në kërkim. Sombelliu dyshohet se ka qenë i përfshirë edhe në atentatin ndaj Bledar Muçës. Erjon Sombelliu është një emër i njohur për drejtsinë shqiptare pasi në vitin 2013, ai është ekstraduar nga Brukseli drejt Shqipëris, pasi bashkë me të vëllain akuzohen se në vitin 2002 kanë vrarë në Belgjik Julian Çelën dhe kanë plagosur rënd Kassandër Nogan, vllai i tij Geron Sombelli. Është dhënë pranga në 14 qershor 2013 në rrugën e barikadave në Tiranë. Arrestimi dhe ekstradimi i tij në vitin 2013 është bërë pasi gjykata e Fierit me vendimin e datës 7 shtator 2009 e ka dënuar me 25 vjet heqje lirie për kryerje në veprës penale, vrasje me paramendim për gjakmarje kryer në bashkëpunim. Vrasje me paramendim për gjakmarje kryer në bashkëpunim mbetur në tentativë, mbajtje pa leje të armëve të zjarrit. Sipas policisë së shtetit, në atë periudhë Erjon Sombelli në bashkëpunim me vllain e tij, Geron Sombelli kanë vrarë shtetasit Julian Çela dhe kanë plagosur Kassandër Nogan. Ngjarja ka ndodhur në Belgjikë.